Temperaturat e larta në jo pak raste janë shkaktar të atakeve kardiake, duke sjell edhe humbje të jetës. Vetëm në javën e fundit, 3 persona kanë humbur jetën në plazhe për këtë arsye. Në një prononcim për Report Televizion, kardiologja Anila Shahini thotë se me rritjen e temperaturave është rritur dhe fluksi i vizitave te kardiologu. Të moshuarit pa diskutim që janë kategoria më delikate, sa i përket moshës si faktor risku, po sa i përket dhe faktit që janë është grup mosh që mund të ketë një kompleks problemesh. Dhe në këto kushte pa diskutim që janë më të predispozuar për të bërë çrregullime të sëmundjes bazë në stinën e nxehtë. Kështu që në këtë grup mosh ne këshillojmë që kontrollet rutinë të jenë sa më korrekte. Një ndër arsyet kryesore për problemet e zemrës gjatë verës, shpjegon kardiologja Shahini, është mungesa e aktivitetit fizik gjatë vitit dhe kompensimi i tij gjatë verës. Duke u përpjekur që në verë të kompensohet ai aktivitet fizik i munguar gjatë vitit, bëhet më shumë aktivitet fizik sa i përket sporteve të ndryshme, kryesisht natit. Por një individ i cili mund të ketë ngushtim të enëve të gjakut të zemrës pa simptoma deri në këtë moment dhe nuk e di, mund të qëllojë që pikërisht ky aktivitet fizik më i shtuar të shfaqë simptomat apo të shfaqë dhe probleme kritike. Kardiologja Shahini ka shpjeguar dhe disa nga sëmundjet që shkaktohen më tepër nga temperaturat e larta në verë. Vera është e tillë që më shumë tek kardiologu, tek mjeku i zemrës, vinë persona të cilët janë të njohur me probleme kronike, sëmundje kronike të zemrës dhe veçanërisht ata që vuajnë nga insuficienca kardiake apo ulja e funksionit të zemrës. Njerëzit që vuajnë nga çrregullimet e ritmit, sepse siç e thash dhe në fillim, çrregullimet e ritmit favorizohen mjaft nga humbja e lëngjeve apo dehidrimit. Janë njerëz të cilët kanë nevojë më shumë të edukohen për sa i përket mënyrës ushqyerjes, për sa i përket të sjellurit me ekspozimin në diell. Shqiptarët kanë filluar t'i kushtojnë më shumë rëndësi shëndetit të tyre duke bërë kontrole më të shpeshta te kardiologu. Pashtu edhe të rinë kërkojnë më shumë informacione rreth shëndetit të tyre, veçanërisht për sëmundjet e zemrës. Këshillohet që për moshat e treta në këto ditë të nxehta të mos qëndrohet jashtë pas orës 11, si dhe të konsumohen sa më shumë lëngje dhe ushqime të freskëta të pasura me elektrolit. Me rëndësi të veçantë është dëshmangja ushqimeve të thata me yndyrë dhe sheqerna të tepërta.